Kryeministri i vendit Edi Rama ka njoftuar ditën e sotme ngritjen e një federate speciale për sportin shkollor. Gjatë aktivitetit i cili është zhvilluar në Kryeministri për promovimin e bashkëpunimit qeveri-FSHS për masivizmin e edukimit fizik dhe sportit në shkollat e vendit, Kryeministri i vendit tha se shifrat për qytetarët të cilët merren me aktivitet fizik në Shqipëri janë tepër shqetësuese. Federata e sportit shkollor. Për t'i dhënë sportit në shkollë edhe një shtëpi që drejt për drejt administron lëvizje sportive në bazë. Jemi të gjithë dëshmitarë se si u shkatrua i gjithë sistemi i sportit në Shqipëri dhe se si u azgjësua baza e lëvizjes sportive, e cila në çdo vend normal gjendet në shkollë. Qysh në ditën e parë të shkollës dhe shoqëron çdo fëmijë deri kur del nga dyert e universitetit. Të gjitha federatat e sportit do të kenë selinë e tyre dinjitoze si çdo federat, si motor në vendin më zhvilluar të Bashkimit Evropian. Një seli që do të jetë shtëpia për bashkët e shumë sportshit, ndërkohë që gjithë puna e federatave nuk do jetë më një punë nëpër skuta e nëpër cepa, e nën shkallë stadiumi me lagështirë, e nëpër zyra private që nuk gjenden dot as me të pyetur. Po ndërtohet paralelisht një pallat i ri sporti, shumë më cilësor se sa ëndra më e bukur e Gazë Qaçit në 20 e ca vite